Ka sjell Imam Muslimi në Sahihun e tij nga Muawije ibn al-Hakam as-Sulami radhiyallahu anhu, i cili tregon se ka shkuar në xhaminë e Profetit sallallahu alaihi wasallam dhe Profeti po falte namazin me xhemat. Po u printe njerëzve në namaz. Edhe ky hyri në namaz, u lidh pas Profetit sallallahu alaihi wasallam bashkë me xhematin. Duke falur namazin Njëri teshtiu. Edhe ky i tha jerhamuka Allah, i tha me zë, të mëshiroftë Allahu. Kale fe ramani l-kaumu bi absarihim. Tha në këtë moment, njerëzit që po faleshin pranë meje, më hodhin shikimet. Ky ishte fillestar në fe. Nuk e dinte që s'bën me fol në namaz, qoftë duke bërë një lutje për një tjetër. Edhe kur i hodhën shikimet, Mendoi se kishte bo një gjë shumë të madhe, ç'është kjo kështu? Dhe tha, wa thukla ummeja, ma lehum janzurune ilej. Tha, mjerë për nanën time, se unë u shkatërrova, se do më humb nana, domethënë, në kuptimin që u shkatërrova, kam bo një gjë shumë të madhe. Kale fe xhealu jadribune bi ejdihim ala efkhadhihim. Filluan me i ranë me pëllëmbë, me i ranë kofshave. Gjithashtu duke i dhënë të kuptonte se duhej të heshtte dhe të mos fliste. Qale falamma ra'aytuhum yusammitunani sakattu. Kur vura re që kishin për qëllim që të heshtja, heshta. Masi e mbaroi Profeti sallallahu alaihi wasallam namazin da'ani, qale fa wallahi ma ra'aytu mu'alliman khayran minhu qablahu wala ba'da. Fa wallahi ma kaharani Wala darabani wala shatamani. Dhe masi e mbarova namazin, më thirri profeti sallallahu alaihi wasallam. Tani profeti do e mësonte. Por thot nuk kam parë mësues më të mirë se sa ai, as para tij dhe as mas tij. Thot nuk më foli ashpër, nuk më goditi, nuk më shau, nuk më ofendoi. Kështu që kur mësojmë një njeri të paditur duhet të jemi të butë. Kur gabon një njeri i paditur ose fillestar në fe, duhet që trajtoj, ta trajtojmë çështjen e tij me delikatesë, me butësi, ta mësojmë me të mirë dhe me të butë, jo me të ashpër. Profeti sallallahu alaihi wasallam thirrjen e bonte të butë, këshillën e bonte të butë, Dinte t'i afronte njerëzit, dinte se si t'i mësonte të paditurit. Edhe ky është një mësim për thirrësit në rrugën e Allahut subhanahu wa taala, për ata që u mësojnë fenë njerëzve, për ata që kanë të bëjnë me fillestarët në fe dhe gjithë në të trevat tona, kemi të bëjmë me njerëz të paditur, kemi të bëjmë me fillestarë në fe, që duhet ta kemi parasysh këta. Megjithatë profeti sallallahu alaihi wasallam e këshilloi dhe e mësoi, i tha inna hadhihi as-sala la yasluhu fiha shay'un min kalam an-nas innama hiya at-tasbih wa at-takbir wa qira'atu al-Quran. Në namaz nuk bën që të flasësh, se namazi është për madhërimin e Allahut me tesbih, me tekbir, Allahu Akbar dhe këndimin e Kuranit. Pra, ato që thuhen në namaz janë të caktuara, këndimi i Kuranit, tekbiri, tesbihu në ruku dhe në sexhde, lutjet janë të caktuara. Kështu që nuk bën me fol në namaz. Ky u qetësu, edhe filloi ta pyeste profetin sallallahu alaihi wasallam, i tha ja Rasulullah, inni hadithu al-ahdi bil jahiliya wa qad jaa Allahu bil Islam. Wa inna minna unasan ya'tuna al-kuhan, qala fala ta'tihim. Edhe filloi ta pyeste profetin sallallahu alaihi wasallam për disa çështje. I tha o i dërguar i Allahut, unë sa kam dalë nga xhahilieti. Xhahilieti ishte periudha para pranimit të Islamit, periudha e padijes kur njerëzit nuk njihnin besimin në një Zot, nuk adhuronin Allahun vetëm, kishte besime të kota, besonin prrallat, kishte gjynahe, kishte vese të ulëta, kishte punë të këqija. Ajo është per periudha e padijes. Dhe njerëzit që para pranimit të Islamit janë padije. Prandaj thotë unë sa kam dalë nga nga gjendja e padijes. Allahu ka sjellë Islamin, dritën e Zotit, dijen nga Allahu i lartësuar. Po ka njerëz në mesin tonë, pra në fisin tim, donte me thënë ai, që shkojnë tek fallxhorët, që i pyesin ata për fatin, për të ardhmen e kështu me radhë. Tha profeti sallallahu alaihi wasallam, mos shkoni tek fallxhorët. Mos shko. Mos i pyet ata. Pra nuk lejohet me pyet fallxhorët. Pastaj i bëri pyetjen tjetër, i tha ja Rasulullah, wa inna minna unasan yatatayyarun. Ka edhe në mesin tonë njerëz që bëhen pesimistë me oguret. Me shenjat që i quajnë ogurzeza. Për shembull, ka njerëz që bëhen pesimist me një me një ditë ose një muaj. Dita e martë, thonë, po të bësh diçka në ditën e martë, nisësh një udhëtim apo lidhje martese kështu, apo dita e mërkurë do del ters. Del për keq. Ndjell keq kjo. Ose për shembull thonë për muajin shkurt, ose për periudhën mes dy bajrameve. ose kur të kalon macja e zezë në rrugë, ose kur të thyhet pasqyra, kur ka besime të tilla të shumta dhe në vendin tonë. Të shumë të përhapura kanë qenë dhe vazhdojnë të jenë të përhapura. Se njerëzit që nuk besojnë Allahun, s'besojnë profetin, ose që nuk e njohin besimin e pastër, janë shumë të dhënë mas këtyre gjërave. Do të vërejë se si, domethënë, momentet ka vende se si hedhin orizin, shpërndajnë orizin kur marrin nusen, apo derdhin raki, Rakia domethënë është është vera, pije dehëse që bëhet nga rrushi. Lloj lloj gjërash. Tha profeti sallallahu alaihi wasallam, ndonjëri mund të parandjejë diçka nga ato që njerëzit i quajnë ogure të zeza. Por mos u zmbraps nga veprimi. Pra, nëse domethënë të lind një ndjenjë, një parandjenjë nga këto oguret, mos e përfill fare. Po vazhdo në drejtimin tënd. Mos u zmbraps. Mos pyet. Mbështetu tek Allahu vazhdo. Ky është kuptimi i fjalës së Profetit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj i bëri pyetjen tjetër, tha ja Rasulullah, wa minna unasun yakhuttun. Tha o i dërguari i Allahut, ka dhe në mesin tonë njerëz që bëjnë vizë në rërë, në tokë, vizë. Duke pretenduar se në këtë mënyrë e, mund të zbulojnë diçka të fshehtë, diçka që do të ndodhë në të ardhmen. Profeti sallallahu alaihi wasallam ia tregoi se ku e kishte origjinën kjo viza në rërë, po që njerëzit pastaj e keqpërdornin. I tha qad kana nabiyyun min al-anbiya'i yakhuttu faman wafaqa khattahu khattuhu khatta fa dhaka. I tha ka qenë një profet që bënte vizë në rërë. Dhe kur bënte vizë në rërë, Allahu ia zbulonte diçka të fshehtë. Ky është kuptimi i hadithit. Se Allahu i lartësuar ua ka zbuluar profetëve disa gjëra të fshehta të ghaibit. Dhe profeti jonë ka treguar disa gjëra që do të ndodhin në të ardhmen. Ai e kishte një mjet, një mënyrë, ia kishte dhënë Allahu, që po të bënte vizën, Allahu ia tregonte diçka. Prandaj tha profeti sallallahu alaihi wasallam, kush arrin ta bëjë vizën Aty ku e ka bo ky profet, mundet. Po a ka mundësi që njeriu të arrijë ta bëjë vizën aty ku e ka bo ky profet? Përgjigja është e pamundur. Kështu që është e pamundur që njerëzit të arrijnë të parashikojnë të ardhmen apo të zbulojnë diçka të fshehtë që do të ndodhë në të ardhmen përmes vizës në rërë. Kjo është besim i kotë. Kjo është e kotë. Profeti pra i tregoi se ku e kishte origjinën dhe se si njerëzit e keqpërdornin. Këtë mënyrë. Thot ky, thot unë thot kisha një skllave, një robëreshë që më ruante bagëtitë pranë kodrës së Uhudit. Qibala Uhudin wal Jawaniya. E thot një herë shkova me pa gjendjen e bagëtive. Dhe vura re që ujku ia kishte ngrënë një bagëti. Edhe unë u nevrikosa, thot shumë. Edhe ia dhashë një shuplakë në fytyrë, i gjujti në fytyrë. Mirë pastaj u mendova, tha, kam bo faj. Edhe shkova ke profeti sallallahu alaihi wasallam dhe i thashë, o i dërguar i Allahut, si njeri që jam, u nevrikosa shumë. Edhe i, i rashë një shuplakë. Kale fa azzama dhalika alayya. Tha profeti sallallahu alaihi wasallam ma quajti gjynah të rëndë. Se i kishte rënë robëreshës. Aq tepër që ajo s'kishte faj. Kishte rënë ujku në tufë, i kishte marrë një bagëti, kishte shku. Tha, i thash, ja Rasulullah, efela a'tiquha, thash o i dërguar i Allahut. A ta liroj? Po e liroj për hir të Zotit. Që Allahu të ma shlyjë këtë mëkat që kam bërë. I tha profeti sallallahu alaihi wasallam, ma sill këtu. Thotë e çova ke profeti sallallahu alaihi wasallam. Dhe e pyeti profeti sallallahu alaihi wasallam, "Ejna Allah?" Ku është Allahu? Qalet fi sama. Ajo tha, Allahu është lart mbi qiej. Qale faman ana? I tha, po unë kush jam? I tha, ti je i dërguar i Allahut. I tha profeti sallallahu alaihi wasallam, pronarit të saj, Muawiyas. I tha i'tiqha fa innaha mu'mina. I tha liroje se kjo është besimtare. Këtë hadith të gjatë e solla për këtë pjesën e fundit, ku profeti e pyeti këtë robreshën. A kjo ishte fillestare në fe, madje profeti nuk e dinte nëse ishte besimtare. I tha ku është Allahu? Ajo tha lart në qiej. Këtë pyetje po t'ua bësh disa hoxhallarëve që kanë besim të keq, janë rrugën e kelamistëve, rrugën e esharive, maturidive, e këtyre që japin përparësi logjikës, edhe keq shpjegojnë tekstet, citatet e sheriatit. Po t'ua bësh këtë, ku është Allahu? Tronditen. Nevrikosen, si e bën këtë pyetje ti për Allahun? Si mund të pyetësh ti ku është Allahu? Se sipas tyre Allahu është kudo. Ose sipas tyre Allahu nuk është as mrena krijesave, as jashtë tyre, pra që është Zoti na ruajt, është mohim për ekzistencën e Allahut. Po ata nuk e pranojnë që Zoti nuk ekziston, prandaj ne nuk i quajmë qafira, amo fjalët e tyre janë kufër. Zoti është kudo, ka dhe vende të pista, ka dhe idhuj, ka dhe kishë, pse tha aty është Zoti? Por shiko çfarë besimesh të këqija kanë xhehmijet dhe ato sektet e këqija që kanë dalë prej tyre. Kurse në Kur'an Allahu i lartësuar ka përmendur emrin El Ali, El Ali i lartë, domethënë ai atij i përket lartësia absolute. Ai është mbi gjitha krijesat. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, i gjithëmëshirshmi është ngritur lart mbi arsh. Istawa, të gjithë dijetarët e selefëve e kanë shpjeguar me kuptimin irtefa, është ngritur lart mbi arsh. Etherin e ka sjellë Ishaq ibn Rahawayh në në Musnedin e tij, që ka qenë dijetar i madh i Sunetit në kohën e Imam Ahmedit, bashkëkohës i Imam Ahmedit dhe shok i tij. Edhe nga Mujahid transmetohet që me sened të saktë që është me kuptimin ala, domethënë është lartësuar mbi arsh. Hadithet e profetit, siç është ky hadith e shumë hadithe të tjera, ixhmai i selefëve, logjika e pastër, natyra e pastër. Domethënë ky hadith tregon që kjo kjo vajzë e kishte të natyrshëm besimin që Allahu është lart mbi qiej. Është lart. Dhe profeti sallallahu alajhi wasallam e aprovoi besimin e saj. Ë këto ka dhe njerëz që thonë, a kupton, këtë çështjen e lartësimit të Allahut mbi krijesat nuk duhet ta përmendësh se nuk e kuptojnë njerëzit, këto janë hollësirat e cilësive, edhe kjo është kjo është qasje e gabuar. Çështja e lartësimit të Allahut mbi krijesat është shumë e qartë. Është çështje themelore. Është shumë e thjeshtë. E di, e kupton dhe fëmija, e di dhe fëmija. Edhe i padituri, edhe fillestari në fe. Dhe përderisa profeti ia ka bë këtë pyetje një fillestari në fe, kur ngjosh ndonjë hoxhë apo ndonjë xhemat me metodë gabuar që thonë mos flisni për çështjen e lartësimit mbi Allah, mbi arsh, mos e ngrini këtë çështje, mos bëni pyetje njerëzve për këtë çështje, dije se janë kundërshtim me rrugën e profetit. Ka çështje që lidhen me cilësitë e Zotit, me kaderin e Allahut, që janë shumë të hollësishme, dhe ato trajtohen vetëm mes dijetarëve, mes studiuesve, mes hoxhallarëve, mes kërkuesve të diturisë, se masa nuk e kupton. Po kjo çështje është themelore, është shumë e qartë, është shumë e thjeshtë. Kur bie në sexhde, çdo musliman thotë subhana rabbi al-a'la. I dlirë nga të metat dhe mangësitë. I madhëruar dhe i lartësuar është Zoti im ma i larti. El A'la, që do të thotë ma i larti. Pra Allahu është lart, është ai është ma i larti, ai mbi të gjitha krijesat. Ka më qartë se kaq? Kështu që domethënë është për të ardhur keq që në shekujt e fundit besimi që Allahu është kudo. Gjithkund, thotë. Ose besimi që Allahu nuk është as mrena krijesave, as jashtë tyre, as i bashkuar me krijesat, as i ndarë prej tyre, këto besime të këqija që i ceka dhe pak më përpara u përhapën ke një pjesë e madhe e hoxhallarëve, madje kanë qenë mbizotëruese ke shkollat e mendimit fetar. Përveç një pakice. Pastaj desh Allahu që filloi të përhapet besimi i sunetit dhe t'i kthehen njerëzit hadith, Kuranit dhe hadithit dhe ixhmait të selefit. Domethënë, shekujt e fundit një pjesë i lexonin hadithet Buhariu dhe Muslimin vetëm për bereqet, për marrësi, jo për të kuptuar fenë. Për të kuptuar fenë dhe çështjet e besimit u referoheshin librave të kelamistëve, të cilët kishin përparësi logjikën. Dhe çfarë logjike? Logjikën e shtrembruar, që e ka burimin ke filozofia greke. Allahu na ruajt. Kështu që kur të ngjosh dikë që nuk e pranon këtë lloj pyetje, ku është Allahu? I bëhet fillestari, i bëhet dhe mësi, fëmijës, ja mëson, ku është Allahu, thotë është lart në qiej. Nuk pranon që të bëhet kjo pyetje, është kundër kësaj pyetje, irritohet po të bësh këtë pyetje, dije se ai bidatçi. Është tregues shumë i qartë. Allahu ju shpërbleftë me të mira, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad.